njerëzit më të fortë të Maqedonisë. Nga një ran presidenti Maqedonas Branko Červenkovski dhe nga tjetra Menduh Thaçi, kryetari i Partisë Shqiptare në pushtet PDSH. Janë në politikë për më shumë se 15 vjet dhe thuajse të vetmit me këtë jetë gjatësi politike. Jo më kot ata janë dhe armiqtë më të mëdhenj të njëri tjetrit, siç tregoi paradokohësh shkëmbimi i kërcënimeve reciproke në publik që u pasua prej një armpushimi të vendosur prej ndërkombëtarëve. Por ndërsa Červenkovski, kreu de facto i LSDM, përfaqëson jo thjesht lobin serb, por dhe oligarkinë ekonomike, zotëruese aseteve të privatizuar dhe të ekonomisë publike, që vlerësohen diku tek 4 miliard euro, çfarë përfaqëson Thaçi? Gaburon forca e tij. 43 vjeçari është lindur në Tetov në një familje të madhe, pjesë e një fisi të madh kosovar që përfaqëson një fuqi të madhe ekonomike, por forca e tij mendohet se qëndron pikë së pari tek zyrtësia e tij. Kjo zuarësi ka frymzuar një qasje racionale ndaj pushtetit. Asnjëherë nuk ka marrë pushtet ekzekutiv, edhe kur ka patur mundësi ta ketë. Asnjëherë nuk u bë kryetari i partisë së vet, deri para disa muajsh kur shëndeti udhëhesit të tij shpirtëror dhe figurës më të ndritshme të shqiptarëve të Maqedonisë, Arben Xhaferi, e imponoi largimin e këtij të fundit. Mund ta bënte kryetarin po të donte, por sa që duhet ta kishte aftësinë të komandonte kongreset zgjedhore. Por kjo nuk e ka bërë më pak të pushtetshëm dhe autoritar. Ka qenë figura kryesore e referimit për politikën e kuadrit të partisë së vet në të gjitha nivelet ekzekutive. Ka shpëndar poste kyçe në ekonomi, dogana, tatime, në financa, në kulturë. Ka qenë në disa raste figurë jo shumë e dashur për ndërkombëtarët, por dhe figura më e nevojshme për ta. Thaçi është dashur për të ndërmjetësuar në zgjidhjen e konflikteve, legalizimin e grupeve të armatosura, në zbutjen e përbërësës islamike në shoqërinë shqiptare, për të vendosur paqen, edhe me ashpërsinë e mbështetësve kur nevojitet. Për të gjitha këto arsye, ai mbetet i vështirë për t'u administruar prej të huajve nëse do vendosej në pushtetin ekzekutiv. 43 vjeçari që ka menduar dikur për Shqipërinë e Madhe, ka lexuar shumë dhe ka mësuar shumë prej mentorit të vet Xhaferi. Tani ai duket se mendon se forca e tij do të rritet edhe më, nëse brenda Maqedonisë rritet pesha specifike e popullit që përfaqëson. Këto që renditëm ishin vetëm disa arsye të forcës së Thaçit, ndërsa shumë mbeten të panjohura, të paperceptueshme. Është rasti tipik kur mosnjohja e arsyeve të forcës së dikujt, misteri rreth tyre shndërrohet në forcë shtesë.